Partia Demokratike ka akuzuar ashpër majorancën për goditje ndaj institucioneve të pavarura, por edhe për presion ndaj drejtësisë. Demokratët janë ndalur në projekt ligjin mbi menaxhimin dhe drejtimin e forcave të armatosura, ku e kanë cilësuar si tentativën e radhës për të uzurpuar kompetencat e presidentit dhe duke synuar një skem korruptive dhe klienteliste. Pushteti absolut është korrupsion absolut. Dhe Rama dhe Mimi Kodheli janë sërish bashkë në këtë aferë. Kryeministri Edi Rama ka hedhur një hap tjetër drejt zaptimit dhe kapjes së institucioneve të pavarura për interesa klientelist dhe në dëm të shtetit. Rama kërkon të marrë 11 kompetenca presidentit të Republikës për çaj përket drejtimit dhe menaxhimit të forcave të armatosura. Kjo është një sjellje prej veziri e kryeministrit të vendit, i cili me ndihmën e Mimi Kodhelit po shtrin tentakulat e tij edhe drejt forcave të armatosura. Shënjesër e akuzave të Partisë Demokratike është bërë edhe ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri, ku deputeti Oerd Bylykbashi denoncoi kërkesën e tij drejtuar presidentit për të marrë masa ndaj gjykatësit Edmond Gogo. Sipas tij, Gogo ishte pjesë e trupit gjykues të apelit që e dënoi Sajmir Tahirin për shpifje. Gjyqtari Edmond Gogo ishte pjesë e trupit gjykues të apelit në fund të vitit 2012, kur vendosi të lërë në fuqi vendimin e gjykatës së Tiranës që dënonte Sajmir Tahirin me 10 milion lek gjop për shpifje. Dhe ky është vendimi i gjykatës apelit. I dënuari për shpifje sot është ministri i Brendshëm dhe po shfrytëzon pushtetin që ka për tu hakmarrë ndaj gjyqtari, ndaj institucionit pavarur që vendos vetëm mbi bazën e fakteve dhe të ligjit.